Jemi rikthyer në studio, po flasim për Himarën, e cila ka në krye të bashkisë një kryetare të re të votuar nga Këshilli Bashkiak. Ndërkaq, Himara është një rast unikal, sepse i ka të dy kryetarët, edhe atë të zgjedhurin dhe atë të komanduarin në Burg, dhe i fundit që e pa derën e qelis, ishte Jorgo Goro, për të cilin kryeministri Edi Rama ka bërë një fushat të ethshme, më duhet të them. Ndjekim çfarë ka deklaruar, se dua pastaj më pas t'i bëj një pyetje ndrecës lidhje me këtë. Po që e bërë lidhjet Greqi i kam vet, po që e bërë lidhjet Turqi i kam vet, po që e bërë lidhjet ku doni ju i kam vet. Se nuk ja u solla unë njerëzit nga fundi botës që të vinë këtu edhe të bëhen pronar. Nuk ja u kam sjell unë. Që dalin me letra edhe që e kam parë Himarën për herë të parë kur morën pushtetin në Tiranë. Edhe det në det për herë të parë, unë nuk e dija kanë hyrë në det tjerë. Edhe kanë ardhur kanë marrë prona këtu. Në për e dini mirë kush janë. E si janë, si sola unë ala. Unë ju kam thënë këtu, ditën e parë që kam ardhur, do të zgjidhë çështën e pronave dhe nuk jeni më pa njerëz që vini o marrin nga Tirana si duan, dhe e kam bajt fjallën. Dhe me gjithse mund të kisha filluar dhe unë thoi, ose janë ato atje në vuno atje, smarun, as një metrë katror, fare, zero. Qa keni me Jorgon, mi lini mua, qa keni me Gjergjin, i keni me mua, unë ju garantoj që askush që do votoj Gjergj Goron, nuk do pendohet kur. Ndërsa, kushdo që do t'a bëja të gabim dhe do t'ja qoj votën hurit, do t'a ketë për turp të rjedhën. Pavarësisht se unë s'di të flasë greqisht, po di evkaristo, di dhe parakalo, di dhe bonombrosta, di dhe piso, vetëm me pisat. Zotin Dreca, tani me këtë që thot Rama, me këtë justifikimin i bie që falsifikimin për cilin akuzohet Jorgo Goro e kemi nga Rama. Se tha qa keni me Goron e keni me mua. Jo, e nuk tha qëfar çdo lloj veprimi administrativ që ka bërë zoti Goro, e keni me mua, sa i bie që drejton... Për pronat? Po jo, pra, për pronat në kuptimin politik, pra, në kuptimin asaj padresie që është bërë i Marjotëve dhe qaj e sërëj. Mirë, pa ju zotuaj që do të zgjidhë të Goro çështjen e pronave. Si e zgjidhë është çështja, është në burg. Po tani, a i do e zgjidhë po të ishte kryetar bashkije, pra. A i në këtë kuptim se po flasim për fushat elektorale, po jo. Pra jemi para zgjidhjeve. Po pra, dhe si e zgjidhë duke bërë investitor strategjik burin e ministrat? Jo, nuk ka lidhje me pronat kjo. Investitori strategjik është çështje tjetër, pronat është çështje tjetër. Mirë, po për atë pronë përkatësisht është në burg. Atëherë ta ndajmë gjën, sepse po flasim për gjëra të ndryshme. Nëse po flitshim për historinë e pronave një marr, edhe problematikën e pronave një marr, është një diskutim. Nëse po flasim për rastin konkret. Ti e kupton, shumë mirë ku e kam fjalën unë. Mos ti futemi terminologjisë. Pra, ai mund ta kishte në atë miting të përgjithshme çështjen e pronave, po kemi rastin konkret. Jorgo Goro është në burg, akuzohet për një pronë. Po. Për të cilën investitor strategjik në përmjet asaj pronë është bërë investitor strategjik buri i ministrës. Po pra, këtë përpiqje është se roje, ti ndajmë gjyret. Pra, komunikimi i Ramës në fushat elektorale kishtë të bënte me qështjen e pronave në tërsi në Himarë, jo vetëm Himarë. Nëse për rastin konkret, në ndryshim nga zoti Dule, unë them, me qënë se ka një hetim, ka një dyshim, atëherë pa tjetër, letë presin drejtsin, e të shikojmë qëfar ka ndodhur me rastin konkret për cilin akuzohet zoti Goro. Ndërkohë, lidhja artificiale që ju tentoni t'i bëni kësaj problematike, apo kësaj çështje që për cilin hetohet zoti Goro me investitorin strategjik, është një lidhje artificiale për momentin, sepse nuk ka një lidhje tillë. Pra, zotëria është blerë si pronës, është investitori strategjik, por ne nuk dim që prokuroria ka një hetim mbi me dyshime të arsyeshme, mbi lidhjen apo dijenin e tij mbi këtë fakt. A i ka arë si një blerë, si cili ka blerë tokën, se qëfar problematika është ka pas toka, edhe se që ka rezultuar me tokën, kjo është i qështë që me qenë se prokuroria është futur për ta zbërthyrë, atëherë le presim në drejtsinë, e ta shohim se si është historia. Dakor. Dhe qëfar roli ka pas zoti Goro, se me sa unë e njofë gjën, po... Mirë, ju thoni le presim drejtsinë, po drejtsinë në rastin konkret, pse nuk e lini të veproje, kam fjallën për kushtetuesen, e cila prej një viti dhe ka dalë njësër,
Disa herë, kryetarja e gjykatës kushtetuese duke thënë që parlamenti nuk po respekton kërkesën tonë për mandatin e Olta Gjaçkës. Vendimin, jo kërkesën. Vendimin, yes. Po. Tani, kjo është një çështje e cila kërkon një emision posaçëm. Po megjithatë, unë po e sqaroj me fjalë. Qoftë edhe në aspektin moral, është jo, nuk është çështje morale, kjo është çështje kushtetueshmërie. Pra, çfarë ka vendosur në fund ditës gjykata kushtetuese? Gjykata kushtetuese ka vendosur kthimin e çështjes. Pra ka pushuar çështje. Nuk është se ka vendosur një veprim konkret për të bërë parlamentin. Pra në vendimin e saj, gjykata kushtetuese nuk ka thënë që parlamenti të bëjë veprim konkret. Ka thënë që parlamenti duhet të rimblidhet praktikisht, apo e thjeshtoj diskutimin, të rimblidhet dhe të bëjë një vendimarrje mbi këtë çështje. Ndërkohë që ne e kemi bërë vendimin tonë, pra ne e kemi shprehur vullnetin tonë. E kemi riparë çështjen, pra është parë se sa unë faktyja në parlament, dhe është parë një vendim nga parlamenti për këtë çështje. Tani, pse duhet të kishim një vendim tjetër, duhet ndryshëm ne. Pra ne e kemi marrë një vendim, e kemi bërë. Gjykata kushtetuese nuk na ka orientuar se çfarë konkretisht ne të bëjmë, apo si ne duhet ta bëjmë. Gjykata kushtetuese e ka pushuar çështjen dhe ka thënë që duhet që parlamenti të rimblidhet dhe të bëjë një vendimarrje. Tani, këtë vendimarrje unë nuk di se pse duhet të kemi një vendimarrje ndryshme. Se ne kemi shprehur vullnetin tonë, po flas për mazhorancën, se kur them parlamenti në fakt nuk është vetëm mazhorancë. Po flas për mazhorancën, meqense ka shumicën. Ne kemi marrë këtë vendim. Atëherë, megjithatë, informacionin që kam unë, aty ka një komision që merret me çështjen e mandateve, ata do mblidhen shumë shpejt dhe do e trajtojnë edhe këtë çështje, por edhe mandatin e Olta Gjaçkës. Po kjo është pra çështja, se ne kemi trajtuar këtë histori. Okay. Pra është trajtuar, është marrë vendimi, parlamenti është në drejtën e tij kushtetuese për të marrë vendime, edhe nuk mund të imponohet askush, asnjë organ tjetër. Në mënyrën se si merr vendimet e tij. Pra në këtë rast po flas, pra mënyrën se si komisioni mlidhet dhe i relaton seancës plenare, seanca plenare voton si një hap për çdo gjë. Gjykata kushtetuese mund të imponohet parlamentit. Jo. Të lutem, më dëgjo si? O Ilias, më dëgjo. Jo, jo, mirë, dakor për bisedë, për. Atëherë unë s'doja ta zgjasë, po ja po ta zgjas atëherë. Nuk është tamam. Ne po ta bëj, më vjen se thua që është tamam, po ta them unë se si është. Atëherë mandati kalon në komision mandati. Jo, nuk thash në këtë rast. Po në këtë rast po. Jo, po ju e thatë në përgjithësi që nuk i imponohen dot parlamentit. A mirë, nëse thatë për të sufuta ose thash parimisht, nuk. Jo, vetëm për këtë rast. Jo, sigurisht, sigurisht që nëse vlerëson se ka vendime antikushtetuese të parlamentit, i shfuqizon ato. Por në rastin konkret, as për ta shfuqizuar se ka shfuqizuar, pra ka pushuar dhe i thot parlamentit që praktikisht rimlidheni, po për të marrë vendim çfarë? Tani ne një vendim do marrim, sepse nuk ka, se e kemi shurtuar, prezumon që është shurtuar, kemi vlerësuar dhe ne kemi vendosur, pra parlamenti ka vendosur, që nuk kemi në kushtet për të hequr mandatin në zonjës Gjaçka, për arsye cilat janë trenditur aty. Me gjithë dhe po them, ka një, do ketë një mbledhje të komisionit për katës, do shqyrtohet prap ky vendimi që ka shqyrtuar. Sërish çështja e Gjaçkës. Okej. Pra, unë do dëshiroja të përqendrohesha tek pronat, se shtroi dhe zoti Iliaza dy pyetje. Atë ku shtroi zoti Iliaza, jo ju them dhe diçka un. Rama lidhje me zot me zonjën me mandatin e zonjës Gjaçkës. Okej, thoni këtë dhe pastaj ju bëni një pyetje. Precedent tjetër të ndryshëm nga ai i ndjekur ndër vite për kolegë të tjerë edhe të mazhorancës aktuale. Ndërsa në këtë rast kemi një sjellje institucionale krejt të ndryshme. Biles, nën kryetarja e kuvendit e justifikoi thjesht se një funksionar nga administrata e kuvendit e paska haruar në një sirtar çështjen Gjaçka. Të sekond gjuar. Zonja Felaj, okay. Juve keni dëgjuar besoj që të mos e sirtarit, po te pronat, ju lutem. A do të përgjigjem zotit apo doni të jo, thjesht një pyetje sepse Edi Rama në reagimin pas zgjedhjes së kryetares së re të bashkisë në Himar, shprehi se shumica e himariotëve nuk i përkasin llogore së konfliktit për çarjes apo interesave që nuk lidhen me ato të Himarës. Tani kjo llogoria për të cilën flet Rama, jeni ju? Nuk e konceptoj veten si llogore. As në mentalitet, as në veprimtari. Kur them ju e kam mbështetësit e Belerit, të gjithë së bashkë, jo personalisht. Metaforikisht do të presupozon dhe ata që janë rreshtuar totalitarizmin, dogmatizmin, nuk jemi kështu, jemi të hapur. Okej, okay, po për çfarë interesash e ka fjalën kryeministri? Çfarë pra, interesash luajn pra? E zoti Goro është në atë teatrin e hijeve marioneta kryesore. Zoti Rama e ka lëvizur sa e ka dashur
në drejtimin që ka dashur. Zoti Goro, për çfarë konkretisht? Ka qenë besnik në zbatimin e porosive dhe të urdhrave të Zotit Ram. Për çfarë? Për pronat që trajtimi i pronës në Himar ka ekskluzivisht një emër dhe një mbiemër, Edi Rama. Që nga momenti i parë që erdhi në pushtet. Ne kemi drejtuar bashkinë e Himarës. Për dijeni se dhe shumë bashkëqytetar nuk e din. Gjatë kohës së Zotit Bollano, duke njohur kompleksitetin e çështjes së pronave dhe sensibilitetin dhe përplasjen e interesave, kërkuam një aktor të besueshëm ndërkombëtar. Ju drejtuam OSB-s. Jo ne ju drejtuam, ju drejtua bashkia. Bashkia ju kërkua, i kërkoi OSB-s. OSB e trajton në nivel ministrash të vendeve anëtare dhe miraton dhe të financoj një projekt. Pajton dhe kompaninë ndërkombëtare dhe nis studimi i titujve të pronësisë në zonën e Himarës. Arriti në një shkallë të konsiderueshme trajtimi i rasteve. Sa erdhi në pushtet Zoti Goro, nga aktet e para që ndërmori, ishte ndërprerja e bashkëpunimit me OSB-n dhe ndërprerjen e kompanisë që ishte ngarkuar në aksesin e të dhënave dhe bashkëpunimin. Kemi një raport provizor i cili analizon faktet deri në momentin që vazhdoi bashkëpunimi. Mund ta bëjmë dhe ta trajtojmë edhe këtë për të parë se si e shikojnë ekspertët e një kompanie ndërkombëtare të pajtuar nga OSB atë fenomen. Vim, pse pronat pikërisht në Himar? A nuk ka prona në të gjithë Republikën e Shqipërisë? Po, jo, unë po thosha këtë që, po kjo nuk përjashton faktin që Fredi Beleri mund të ketë vërtet indicie që është i përfshirë në atë. Pra, problem, pra, si thua, premisa që ju nisni, më falë që nuk ju kuptova. Jo, premisa që ju niseni, pra që kjo qeveri dhe Edi Rama do të vjedhë pronat aty, dakord? Nuk përjashton faktin që Fredi Beleri mund të jetë i përfshirë në këtë shitblerjen e votës. Pse i përjashtoni të dojë, pse lidhen me dojë mos, unë nuk besoj që ka ndonjë kryeministër në Shqipëri që të dojë të vjedhë prona dhe mund të apengoj një kryetar bashkie. Pra, kjo, do shkojmë aty. Po pare se shkosh aty ku shenë pronë dhe vjedhura. Do shkojmë aty. Po e marrë si premisë të mirë qenë me argumentin. Do shkojmë aty pas disa faktesh. Jo, po marrë me argumentin e mbështetjes së Zotit Beleri. Pra, do vëmë aty pas disa faktesh. Që t'ju përmend. Në radh të parë, dëshiroj të them se po, duke filluar që nga qendra e Tiranës, e deri në çdo cep të Shqipërisë ka probleme me prona. Por, në asnjë zonë tjetër, nuk ka probleme kaq masive dhe intensive me problemet e pronës. Në Himar, çdo pëllëm tokë ka një problem. Dhe ky problem është krijuar artificialisht. Është krijuar me synimin përfundimtar të tjetërsimit të statusit të pronës. Po ju them një fakt. Po pse pikërisht aty? Do t'ju përgjigjem. Do t'ju përgjigjem. Zoti Rama, dëgjoni faktin deri në fund dhe shikoni bashk. Vlora me Himar. Do t'ju them. Zoti Rama thiri komunitetin himariot pas një trysnie nga Bashkimi Evropian, nga faktorë të tjerë dhe pas miratimit të ligjit 20 të vitit 2020, thëret një përfaqësi të komunitetit himariot me në krye Fredi Belerin për të negociuar. Dhe pas negocimit, kushti ishte që në këtë komision, këtë përfaqësi të mos bënte pjesë Vangel Dule, se nxit konflikt. Bie dakord me përfaqësin që të përgatisin profesionalisht dosjet e pronave të tyre. Ngre komuniteti një grup pune me jurist, topograf dhe specialist të tjerë dhe morën në shqyrtim dhe përgatitën tet. Po mirë, po mirë, po pse e shfaqson kjo Fredi Beleri? A mund të më lejoni të mbaroj do vite? Po kjo është e thelbi pyetjes. E dini juve faktin që po do ju them tani? Jo, edhe një herë. Para... Që të jemi më efikas në bisedë se minutat janë, se po vazhdua me historinë e pronave i marr, duam edhe një juve emision. Juve do jeni prapë në emisionin tjetër. Unë dola sot për të sqaruar disa gjëra që diun për i marr, kjo se sintoni, unë do pres. Jo, që ju referuat pyetjes time, thatë ju përgjigjem zotit. Pyetja ime është kjo, pse ky problem i pronave e shfaqson? Okej, dakor, nëse do arrini aty në rregull. Kemi 8.000 dosje, ju lutem shënojeni, 8.000 dosje. Që kanë probleme me pronat. Jo. Nga 8.000 pronar që kanë depozituar. Bërë kallëzim, po. Sipas, jo kallëzim, sipas premtimit të Zotit Rama, në institucionet përkatëse dhe premtimi ishte që me dorëzimin e dosjeve, për 3 muaj, kanë kaluar 4 vite, 3 vjet e gjysmë, nuk është bërë asgjë,
do të shpallin harta paraprake. Do konstatonin bivendosjet, do bëni sugjerimet, do rishikojnë hartat dhe do të japim titujt e pronësis. Me qëllim që të shfrytëzoni pronën tuaj. Janë vetëm 30 me 40 raste që janë kanë gjetur zgjidhje. Trajtuar dhe u janë lëshuar dokumentet për katse të pronësis. Dhe po të shikoni, me pak raste për jashtime të numëruara në gishtat e një dore, gjithë të tjerët janë funksionar ose të administratës së bashkisë ose të partisë socialist. Pra, kemi trajtimin e çështjes së pronës në Himar ekskluzivisht nga Zoti Rama. Nuk ishte premtimi i Gorus, ishte i Zotit Rama drejt për së drejti me përfaqësuesit e komunitetit. Ka dorë Fredi Beleri në abuzimin me pronat në Himar? E kundërta. Prandaj duhet Himara, thon ju, që ta kontrolloj këtë çështje. Fredi Beleri ishte edhe në rastin e zonjës Gjaçka është denoncusi dhe nuk kam dëgjuar deri më sot askënd në Himar që të thotë Zoti Beleri ka abuzuar me pronën time. Me çfarë cilësie do abuzon? Me çfarë atributi do abuzon Zoti Beleri? Pse si jemi merit spaku për arrestimin e Jorg Gogor? Ky është suksesi juaj, suksesi Beleri. Pse nuk e kush tha që nuk e kam? Jo ju personalisht, ju e kam flas për mbështetësit e Zot Beler, po sepse kur Zoti Iliade, doni të themi jo ju personalisht, kur themi ju e kam fjalën forcat politike. Edhe mua personalisht nuk më shqetëson. Unë jam gati. Gjithë debati që është bërë, po është bërë me gji, po i hedh hi jo, thash diçka tjetër. Thash diçka tjetër. Që në qofse duam të jemi realist dhe të dalë e vërteta në shesh, e theksova nga Korsha në një deklaratë për mediat, Spak duhet t'i shkoj çështjes Gjaçka, po edhe në përgjithësi të gjithë çështjave të tjera, deri në shterim të plot të shohim çka në dosje. Pastaj kam dhe Kreshnikun. Të shohim çka në dosje, atë deri trajtimi, unë nuk thashë që vendosi në favor të Belerit. Pa ikur nga argumenti, tani edhe... Te pronat jemi. Edhe një herë, po, ka argumente për pronat. Edhe një herë më duhet të them që prap ka një mungesë le themi logjikën në argument. Nëse problemi që nga Rama dhe si po ndjek logjikën e Zotit Dule, nëse problemi që nga Rama, sigurisht që zgjidhja nuk është Beleri. Pra kushdo qoftë kryetari i bashkisë, i bie që s'është zgjidhja. Zgjidhja është një që nuk e kontrollon në Rama po. Po, o do pranojmë që problemi është kryetari i bashkisë. Kjo ishte në fakt edhe thelbi i pyetjes. O do pranojmë që është kryeministri. Nëse problemi është kryeministri që në fakt është kështu, por po e marrin për një moment sigur thot Zoti Dule, atëherë Beleri nuk është zgjidhja, sepse është kryetari i bashkisë, pra do jetë prapë kryeministri që do zgjidhë. Dhe në fakt nuk ka bashkia fare kompetencën lidhur me pronat. Asnjë kompetencë s'ka. Bashkia ka qeveria qendrore. Ka hipoteka, pra ka kjo komisioni kthimit të pronave, ka kadastra, ka gjykata civile. Këto janë organet që merren çështjen e pronave. Mirë, mos kishte gjë në dorë Jorg Gogora, nuk do ishte brenda tani në burg. Jo, jo, Jorg Gogora apo çdo kryetar bashkie ka në dorë, po themi, që të çojë shqetësimin e komunitetit, të mbledhë ndjeshmëri, të orientojë njerëzit drejt procedurës ligjore, por a pranuam pra se çka problemi Rama? Atëherë nëse problemi është Rama, shqiptarët kanë zgjedhur Ramën, dhe nëse do vëmë përballë Ramën me Belerin, tash shqiptarët është e qartë se kë zgjedhin, se e kanë treguar ka 10 vjet se kë zgjedhin. Dhe është Rama i që të zgjidhë këtë problem, nëse do e pranoj argumentin. Po unë fakt nuk e kam këtë argument. Probleme me pronat, unë edhe nuk e kuptoj fare, por e pak pyetjen, por nuk e përgjigj. Nuk e kuptoj pse pas ka problematika të ndryshme Himara. Unë jam avokat jo i ri, kam vite në treg, dhe unë di që ka probleme pa fund vlora. Shumë probleme pronash. Ka shëngjini, më dhe ju keni raste që ka dhe të arrestuar i shkrujtar bashkije për këtë qështje. Dhe kanë probleme patjetër në Shqipëri, sidomos pranë detit. Pra sepse pranë detit ka interesa më të mëdha, ka dhe konflikte më të mëdha. Pra interesat sa më të mëdha janë interesat, tash më të mëdha janë konflikte midis palëve dhe kërkesat e palëve që të kenë të drejta pronësie. Kështu që nuk e kuptoj pse veçohet dhe kthehet në argument politik problematika administrative që janë në gjithë Shqipërinë. Nuk kanë fare më të mëdha në Himar. Ka shumë certifikata pronësie. Sa tash do mos ta kthemi misionin në kështu në jo, në çështje teknike jo. Në vend ku nxjerrin tash certifikatë pronësisë të dhëna në breg detit, pra në gjithë bregun e Himarës. Ka shumë të tilla, po janë probleme që askush përveç Zotit Dule apo atyre që janë bashkëpunëtorë të Zotit Dule
i veqojnë nga pjesa tjetër Shqipërisë. Ja ta gjejmë zotin Dule, pastaj kam dhe Kreshnikun. Të jem pak i qartë dhe të përsëris disa gjëra që të bën edhe më të qarta. Probleme me pronat ka që nga sheshi Skënderbej deri në çdo cep të Republikës. Masiviteti dhe intensiteti i kontestimit, por edhe i tjetërsimit të pronës në bashkinë e Himarës është i një niveli tjetër. A mund të përbënte rrezik Beleri në krye të bashkisë për projektet e zotit Rama? Jo, por edhe po. Ku qëndron joja dhe ku qëndron poja? Në bazë të ligjit për investimet strategjike, bashkia nuk ka asnjë kompetencë. Është e drejtë ekskluzive e kreut të qeverisë si kryetar i këshillit kombëtar të territorit. Po në fushën e pronave. Më lejoni pra. E dyta, e shikoni firma përfundimtare e lejes për bashkëshortin e ish ministres, është e zotit është Rama. Se kush e ka mohuar këtë? Dhe tjetërsimi i pronës që është bërë me firmën e zotit Goro, që ja ka përcjell zotit Rama. Pra, zinxhiri është tepër funksional. Dhe zoti Rama duhet të mbajë përgjegjësi. Edhe si, për firmën si, e vet. Si e bën lidhjen? Se flasin, se kjo është abuzive. Unë nuk si e bën lidhje, jo, po se kjo është një rast konkret që ti e bën një abuzive. Tani, a mund të vazhdoj? Si e lidh ti zotin Rama me titullin pronësisë? Sepse investitori kushdo qoftë ai shkon me titull pronësie dhe aplikon. Tani si e bën lidhjen e përgjegjësisë se sapo ngritet një akuzë për kryeministrin ti? Ka akuzë konkret, pra penale. I the, çaj mba përgjegjësi sepse i ka dhënë lejen bazuar në falsifikim. Tani Më vjen zonja Mehdi, më vjen keq, nuk ndërpres njerëj po. Jo, bashkëbisedë. Unë akuzoj kryeministrin për edhe gjëra më të rënda. Jo, ma është jo vetëm për këtë rast. Është akuzë konkrete. Jo, është akuzë konkrete. Si lidh, kjo po ju them se një zot e tij e di se si e lidh. Mbas çdo tjetërsimi prone në zonën e Himarës ka drejt për së drejt përgjegjësi zoti Rama se asgjë nuk bëhet me pëlqimin pa pëlqimin e tij. Kjo është e provuar. Kjo është e denoncuar, isha në një emision ku ishte një përfaqësues tjetër i zjarrtë i Partisë Socialiste para disa vitesh. Dhe po flisnim për tjetërsimin e pronave. Dhe kur madh një mesazh më thon, pyeteni zotërin, a është pronar i 11 dynimëve tokë në filan zonë dhe më vjen hartë? Ja tregoj. Zotëria e tij ka qenë shefi antikrimit i zotit Rama. Nga një zonë krejt tjetër e Shqipërisë. Dhe në një kohë që ishte ngarkuar detyr luftimi i korrupsionit me trojën e Himar, ai del pronar për vete me 11 dynim. Po dhe çfarë lidhje ka? Duke mos qenë në gjendje të përgjigjet se si ka rënë në pronësi të tij Rama me bashkëpunëtorët e tij, a Rama nuk pas ka përgjegjësi. Rama kadastra më lejoni ju lutem, më lejoni të mbaroj. Kemi kadastrën e Vlorës. Brenda 3 vitesh ka ndëruar 12 drejtor. Sepse presioni i zinxhirit komandues që përfundon te zoti Rama është i tillë që të gjithë i vë përpara faktit. O kompromentohesh dhe mban ti përgjegjësinë penale për abuzimin që do bëj unë ose nuk do qëndrosh në atë detyrë. Ata që nuk i rezistuan këtij presioni dhan dorëheqjen. Dhe ata të cilët zbatuan urdhrat përfunduan në drejtësi. Ky është një fakt. I fort është zoti Dule. Kreshnik. Si deklaron i bë këto deklarata? Po pse nuk i çon prokurori dash? Kan vajtur në prokurori të gjitha. Si ke bërë kallëzim? Janë në prokurori të gjitha. Kallëzim, po kallëzime. Jo, si ishte zoti Gjash, pa kallëzim u hap. Si u hap? Ti personalisht. Unë do ti i kanë ata që kanë. Sa po i the, për këto në raste konkrete ti thua, ai e ka marr pronën se i ka thënë zoti Rama. Tani këto janë raste konkrete, akuza konkrete që un janë akuza konkrete dhe kanë famar zonja rasti i bashkëshortit të zonjës Gjaçka është një kallëzim konkret, mban emër dhe mbi emër. Çfarë bërtin në fakt? E ka bërë tjetër kush, po un po të pyesë ti. Çfarë si ka kanë bërë apo bashkëtorët e mi? Në emision ose tri. Akuza konkrete, po bën akuza politike. Kjo është akuzë që ka më nis shqyrtimi. Se kjo nuk është politike, po ti konkretisht. Po kjo është akuzë e bërë nga dikush tjetër. Po. Ti the edhe prona e këtij socialisti tjetër të zjarrë që kishte marrë një po ka pa di nga zonja në fjalë. Nga kush? Kundër ti, nga që është pronare reale e trojeve. Nga private. Po ti ajo nuk besoj se ka kallëzuar zotin Rama. Ka kallëzuar këtë. Bashkëpunëtorin e zotit Rama, po. Po pra, ti që ka zonë zotin Rama tash që bën akuza konkrete penale. Që e lidh penale, se politike, akuza politike dhe penale për zotin Rama. Mirë, dakord.
Dhe juve në këtë rast jeni avokati zotit Rama apo jeni kolegë deputet në parlament? Jo, në fakt jam duke bëu avokati. Po, lereni zotit Rama, nëse ndjen se është i fyer. Nëse zoti Rama ndihet se ndaj ti, në fakt jam po bëj kallëzime të rreme, e ka rrugën e drejtësisë të hapur. Jam duke. Mund t'ju pajtoj edhe për avokat në këtë rast. Avokat. Do garantoni edhe mandat tjetër. Në këtë rast jam duke bëu avokatin tënd, në fakt, se duhet t'i çosh prokurori këtë gjë. Po kanë vajtur në prokurori, po i them duhet të çosh në prokurori. Ti që po deklaron publikisht. Po këto çështje që deklarojnë publikisht kanë shkuar në prokurori. To janë fakte. Ti më thua të bëj fakt diçka që ka nisur nga trajtimi ligjor. Edhe një herë mos bësh kush kupton. Ajo që po të them është ti po i lidh me zotin Rama. Me zotin Rama direkt, po. Po. Me zotin Rama këto që ti the, nuk ka bë kallëzim për zotin Rama. Ti që ke kurajën për të bërë kallëzim për zotin Rama këtu në tavolinë media, shko çojmë prokurori. Pse nuk i çon? Çuar raste. Apo rrezikon të bësh një kallëzim të rënd. Ka e juve tani po përpiqeni të më mbroni mua se mos bëj ndonjë kallëzim të Ram për shefin tënd. Po të paralajmëroj. Po tani këto janë. Ju faleminderit. Ska gjë. Kreshnik, a janë pronat interesi madh që luhet për Himarën? Mendoj që në disa aspekt jam dakord. Që do të thotë çështja e tokës, po vetë trojeve, e kuadrit ligjor, por dhe procedurave të lejeve ndërtimi, është tërësisht një kolaps të plotë dhe e përfshirë atë fort dhe afera është korruptive. Por, duhet të bëjmë një dallim. Së pari, aty ka tendencë korruptive në shpetit të deformimit, të mbivendosjes, të palishmëris, të pavendësis, por jo, nuk ka një plan veprimit të asimilimit apo të cënimit etniko-kulturor të minoritetit grek në këtë zonë. Që do të thotë, ajo problematikë që ekziston korruptive në gjithë bregdetin shqiptar, duke filluar nga Lezhë, nga Pelipoja, nga Kursi, nga Vlora deri në Sarandë, ekziston në Himarë. E para. E dyta, do të thoja që kuadri ligjor dhe ligji për kthimin dhe kompensimin e pronave nuk është ka cënuar të drejta dhe lirit themetore të minoritetit grek në Shqipëri për kundrazi. I ka mbështetur dhe i ka favorizuar. E treta, le të themi edhe në çështjen konkrete, në cilën Jorgo Koros është në subjekti i cili është në kërkim, personi i cili është në kërkim dhe ka falsifikuar, akuzohet për korrupsion dhe falsifikim i përket minoritetit grek. Pra, nuk është një shqiptar autokton i cili që do të thot ka dëmtuar drejtat e minoritetit grek. Tani, unë do rendis tre fakte. E parë, për mblidhi, pa. Një dosje, cilën Fredi Beleri është aktiv dhe ka kallëzuar Jorgo Gorë. Pra, Fredi Beleri, spaku i ka parë në konsiderat kallëzimin. Kallëzimin, okej. Okay. E dyta, Jorgo Gorë është arrestuar nga spaku, dhe treta, kreu i drejtësisë shqiptare, i gjykatës kushtetuese. Olta Zaçe, po. Ka bërë thirrje për që socialistët dhe Edi Rama të marrin shqyrtim çështjen për konflikt interesi të deputetes, e cila indirekt lidhet me këtë dosje, nëse parlamenti do vendosi që është konflikt interesi, atëherë konflikt interesi do të thotë që lidhet me përfitimin e statusit të investitori strategjik. Po. Për të tokë të tjera tjeke, shkak pasoj, pra kemi lidhen shkak pasoj. Pra unë rendita tre fakte, marrin konsiderat kallëzimin të Fredi Beleri, arrestimin e Jorgo Gorës, dhe insistimin e kreu të gjykatës kushtetuese kundër socialistëve që provojnë se drejtësia shqiptare nuk kontrollohet nga Edi Rama për çështjen Beleri. A kanë ndikim? Kanë ndikim. Dhe po ju them hapur për herë të parë se cili është ndikimi. Nëse nuk do kishte interferencë të afinës zyrtare të Greqisë ndaj drejtësisë shqiptare dhe ndaj kësaj çështje, unë po ju them që ndoshta për Fred Beleri mund të kishte edhe një mas tjetër siguri. Shumë gjyqtar apo prokuror, duke u ndjerë në presionin politik dhe debatin politik mes Greqisë dhe Shqipërisë, ndoshta indirekt, janë detyruar të mbajnë krahun me fundit të tyre. Sepse, ndoshta në subkonsciencën e tyre, do ndjeshin pak, do më thënë, të fyrë të merë një vendim tjetër, sepse
ndërhyrja ka qenë aq brutal sa janë futur lojë edhe mediat greke etj etj. Pra, unë përjashtoj mundësinë që Edi Rama të ketë marrë telefon këto qytetarë shkallës parë, shkallës dytë, apeli, gjykatës lartë etj etj apo gjykatë kushtetuese apo spakut vetëm për të ndërhyrë problemin. Unë mendoj, nëse nuk do të ishte politizuar kjo çështje dhe nuk do kishte ndërhyrje nga Greqia, unë dakord jam që Jorgo Gora është një marionet, ashtu si çdo zoti Dule e Edi Rama. Është një marionet që ka manipuluar çështjet e tokave, pronave etj etj. Mama, Edi Beleri është kthyer në një marionet të Atinës dhe Greqisë dhe nuk ka qenë një përfaqësues i drejtë për drejt vetëm i opozitës. Këtë duhet ta mbronte vetëm koalicioni Bashkimi Përfitor dhe mendoj që çështja mund të kishte marrë një rrugë zgjidhje tjetër. Okej, zoti Dule, meqense e përmendi dhe Kreshniku Greqinë pra. Si kemi marrëdhëniet sot për sot me Greqinë? Kemi tre çështje. Për t'ju përgjigjur. Të mos humbasim kohë. Po mos humbasim kohë, që jemi në minutat e fundit se i kam 2-3 pyetje të fundit. Tanis se nuk ka pasur tendencë nda shkelje së pronësis, për shkeljen e pronësis se pjestarve të minoritetit etnik grek në Himaru, tha. Unë nuk po ju them që farë them vetë, shikoni raportin e fundit të sekretariatit për implementimin e konventës kuadër për të drejtat e pjestarve të minoriteteve etnike të këshillit e Europës, del një në 5 vjetë, vitin e kaluar doli raporti fundit, ku midis të tjerave thuhet se politikat zhvilluse në zonat e bregdetit ku jetojnë pjestar të minoritetit etnik grek, po ju bëj një përmbledhje, jo fjalë për fjalë, vë në rrezik së pari pronësinë e pjestarëve të minoritetit grek, trashëgimin e tyre kulturore dhe vetë ekzistencën e tyre demografike. Nuk i them unë, i thot raporti i Këshillit të Europës. E dyta, Greqia nuk e ka vetëm të drejtë, por e ka edhe detyrë që ta mbroj zotin Beleri në të drejtat e tij. Greqia nuk tha asnjëherë që zotit Beleri të mos ketë një proces ligjor në Shqipëri, se është një herësh qytetar i Republikës së Shqipërisë. Ishte kandidat dhe kryetar i zgjedhur i Bashkisë së Himarës. Por dy të drejta nuk mund të kondicionohen nga asnjë vendim. Është prezumimi pa fajësis, është një vlerë universale. Dhe e dyta, e drejta e betimit. Nuk e tha vetëm Greqia, e tha Parlamenti Evropian. Erdhën dy avokat me emër që ndoqën pjesërisht procesin e Belerit. Kryetari i dhomës avokatëve të Austrisë dhe e dim historinë dhe kam bërë me 10 emisione. Dhe unë ta mbaroj argumentin. Edhe kryetari Komisionit të drejtave të njeriut në lidhjen e avokatëve të Europës. Një avokat belg. Të dy theksuan se nuk ka asnjë arsye që ky zotria i zgjedhur të mos bëj betimin. Rjedhimisht, mos kthehemi sërish ka dhe një element tjetër, po unë do ta shikoja nga një këndvështrim tjetër nga ajo që tha zoti Spahiu, po janë ndikuar gjykatësit, po nuk janë ndikuar nga presioni i Greqisë. E dëgjova shpeshherë të flitet se si ka mundësi Vangel Dule për shembull, gjyqtari një niveli tjetër apo një gjykate tjetër, të dali kundër vendimit të kolegëve të tij të gjykatës tjetër se do të gjykohet si më pak patriot, se nuk mbrojti interesat e vendit. Pra, e kemi kthyer Belerin edhe në armik të interesave të vendit. Në një kohë që nuk ka asnjë indicie për diçka të tillë. Është një qytetar i kësaj republike, paralelisht dhe qytetar si ka shumë të tjerë që kanë dy shtetësi në republikën tonë dhe është një njeri i votuar nga komuniteti i tij. Por jo, kjo ka ekzistuar, po që nuk duhet të ekzistojë sidomos të drejtësi një paragjykim dhe një stereotipimi i tillë individëve dhe qytetarëve. Okej, vetëm një sekond, vetëm t'ja jap pak fjalën Iliaze, sepse zoti Dule tha, e ka për detyrë Greqia ta mbrojë Fredi Belerin, si shtetas të vetin. Po shteti ynë çfarë bën me ata shqiptarë që i shkelen për ditë të drejtat në Greqi? Shiko. Për ata shqiptarë të zakonshëm, ha? Shiko, ideja. Në fakt është dhe një pyetje për ndrecën kjo. Po, dakord. E para njërë, këtu në Shqipëri nuk ka çështje minoritare, nuk ekziston çështja minoritare. Shqipëria, pavarësisht asaj komentës që tha zoti Dule, për servilizëm të shteteve fqinj në këto 34 vite, jo se ka qenë ndonjë shtet demokratik i madh, po për servilizëm dhe që ka ndier presionin e shteteve fqinj, mund të jetë ndoshta vendi
që respekton të drejtat e minoritarve më shumë në rajon. Dakord? Unë nuk di të jetë shkelur në i të drejta po liri e minoritarve në Shqipëri. Në Shqipëri garantojnë të gjitha lirit e të drejtat themelore të minoritarve. Çështja e pronave në Shqipëri nuk është etnike, është juridike dhe politike. Nuk ka problem etnik pronësor në Shqipëri. Nuk ekziston. Problemi i minoritarve të Imarës, i pronës, është njësoj si problemi i qytetarve të Shëngjinit, apo të Lalzit, apo ku të doni ju. Pra nuk ka, si tu është korupcion në thonjza racor këtu, apo etnik. Nëse ky shtet është i korruptuar në vetvete, nuk bën një korrupsion etnik. Okay. Kjo është absurditet. Kjo është ngjyra dhe nuanca që shpeshherë duan t'i veshin kësaj historie. Në raport me shtetin fqinj, që fatkeqësisht nuk ka fare një ligj për minoritetet. Kështu që problemi është, dhe unë e kisha desha t'ja bëja dhe pyetje zoti Dule këtë. Problemi Fredi Belerit është që zoti Dule edhe të gjithë, ndoshta ka një parti të tillë, që Fredi Belerin e mbron si grek, jo si kandidat opozitës. Pra Fredi Belerin, çështjen e Fredis Beleri e kanë kthyer në një çështje minoritare në Shqipëri. Dhe jo në mbrojtje të lirive dhe të drejtave politike si një kandidat politik si të gjithë kandidatët e Shqipërisë. Dhe ky është problem. Ka gabuar. Po për mua patjetër që ka gabuar, është kthyer në bumerang. Patjetër që është kthyer në bumerang. Dhe në këtë kuptim dhe zoti Dule shpeshherë që del në mbrojtje. Shiko, un kam shumë sinqerisht kam shumë respekt për zotin Dule për artikulimin e tij dhe inteligjencën e tij. Por fatkeqësisht e them që shpeshherë zoti Dule megjithse përfaqëson është kryetari një lëvizje politike dhe operon në Shqipëri, merë pjesë, paguet nga taksa pagusit shqiptar, është deputeti i parlamentit të Shqipërisë. Unë dua që zoti Dule të përfshihet, edhe pse është një parti që dil kryesisht nga minoritarët, të përfshihet më shumë për çështjen e arsimit të Shqipëri, të përfshihet më shumë për çështjen e shëndetësisë në Shqipëri, të përfshihet më shumë për çështjen e politikës së jashtme të Shqipërisë, e gjeopolitikës së Shqipërisë. Ndërkohë zotin Tule, fatkeqësisht e them, e dëgjoj vetëm që flet për raportet me Greqi, kur bëhet fjalë për ndonjë minoritar, edhe këtë herë Fredin Belerin e ka mbrojtur, më vjen keq e them, si grek, vetëm për grekët dhe jo shqiptarët, si, thotë zoti Ilias. Se një parti dhe një deputet i cili ka një artikulim ndryshe dhe cilësor nga të tjerët, Herr John, le të themi gjithë, ndërkohë që zoti Dule jeton këtu, ndërkohë që minoritarët hasin me problemet njësoj si shqiptarët, kanë njësoj probleme me shëndetësinë, me arsimin, me taksat, me tjerë. Ndërkohë që zoti Dule sa herë që artikulohet, sa herë që bën një debat politik, e ka vetëm tematik. Kur flitet për minoritarët, kur flitet për grekët apo kur flitet për rolin, pra, nuk e kam parë, ndoshta kam qenë pa vëmendshëm, po nuk besoj se zakonisht politikën e kanë profesione dhe nuk besoj që kam qenë pa vëmendshëm. Dhe në këtë histori, gjithë historia është që Fredi Beleri është mbrojtur si grek, pra si të drejtat e minoritarëve, të paktën në artikulim, dhe jo të mbroshin lirinë dhe të drejtat tij politike si kandidat i opozitës. Dhe mbyllë zonë durë. Aq e vërtetë është kjo. Sa opozita shqiptare gjatë gjithë sa kohë ka braktisur Fredi Beleri. E ja ka lënë dorë ta mbroj Greqia. E ka braktisur. Vetëm kohët e fundit ka dalë, po ndoshta të kompleksuar. S'ka bërë mjaftuar. Ndoshta të kompleksuar nga që është një shifet si një kandidat grek, por e ka braktisur. Në gjithë betejën e tij ka bërë Fredi Beleri është mbarë në mbrojtje vetëm nga shteti grek. Dhe kjo unë mendoj njësoj si zoti Spahiu, kjo më shumë e ka dëmtuar se sa ndihmuar zotin Belej në procesin e tij juridik. Shtoj tre gjëra, më lejoni nuk e di kon. Se flisni për shqiptarët, vetëm për grekët. Do t'ju përgjigjem të trejave. Së pari, ato që nisen nga më vjen keq që zoti Iliazaj të paktën po ti kishte hedhur një sy edhe faqesime modeste në Facebook, do shikoj të trajtoj çështjen në parlament që nga papunësia, sigurimet shoqërore, marrëdhëniet ndërkombëtare dhe kështu me shqiptar. Dakor, nuk ndoshta kam qenë i pavëmendshëm. Shikoj, po, tani ka një problem. Këtu është një problem. Ndoshta kam qenë i pavëmendshëm. Për mediat nuk bën lajm pozicionimi në parlament, as më ftojnë në emisione që nuk kanë lidhje me problematikën e minoritetit. Po pse ju jeni një opozitar me këtë qeveri? Po nuk është preferenca e tyre. Juve besoj se mund ta dini që iniciativa për krijimin e konfederatës së opozitës ka tre parti. Një nga të cilat është Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriu.
Vazhdojmë më poshtë. Zotin Beleri, nuk e kemi mbrojtur vetëm si grek, por nuk mund ta fragmentarizojmë kaq përqind e mbrojmë se është grek, kaq përqind se është opozitar dhe kështu me radhë. Fredi Beleri është ai që është. Është pjesëtar i minoritetit etnik grek, është kandidat i opozitës dhe mbrojtja që është bërë nga opozita ka qenë në unison. Juve keni parë. Edhe Pardje, kryetari i Partisë Liris, ishte në familjen e tij. Juve keni parë në konferencën e shtypin që dha me avokatët e huaj, ishte sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike bashkë me mua. Po atje ishte po këshilltar të tij. Dhe votuan për atë në kryetar. Nuk votoi askush. Nuk votoi askush, por ju lutem shumë. Jo, dakord. Mos ignoroni realitetin në Shqipëri, kur je pronar dhe të gjithë kanë një pronësi. Mimo, ato dihen ndikime të politikë, po dakord. Me buldozierin tek gardhi i pronës, nuk mund të jesh dhe shumë qytetar i lirë. Vim tek çështja tjetër, nuk e di nëse harova ndonjë, për të drejtat e minoriteteve. Unë prapo ju them fakte. Kemi një ligj, i cili u votua në vitin 2017, për të drejtat e pjesëtarëve të minoriteteve etnike në Republikën e Shqipërisë. Po. Isha nga të vetmit që pata kundërshtime për atë ligj. Pse? Nuk ishte i plot, nuk ishte praktik dhe lë shumë për të dëshiruar krahasuar me ligjin për trajtimin e paketave në Malin e Zi. Cili në cilën të drejta sipas konventave ndërkombëtare se ja kanë bërë këtë pyetje edhe gazetarit grek që ka qenë këtu në emisionin e Elës, cilën të drejta të minoriteteve sipas konventave ndërkombëtare shkel Shqipëria? Aty po shkoj. Okej. Okay. Aty po shkoj. Po duaj përgjigje konkrete. Po vajta tek ligji dhe po ju them. Po. Jemi në limit. E ligji thot, në një kohë që nuk duhet ta thoshte, se ligji është rjedhoi e konventës kuadër. Konventa është kuadër. Ligji duhet të jetë implementues. Okay, po. Nuk kemi ligj implementues, kemi një ligj kuadër dhe thot ligji se kjo zbatohet me vendim të Këshillit të Ministrave. Pra, parashikon ligji disa vendime të Këshillit të Ministrave. Në nëntor të 2017-s u pohua nga kryeministri se brenda majit të 2018-s në harkun kohor të 6 muajve do miratoheshin të gjitha aktet në ligjore, vendimet e Këshillit të Ministrave. Sot që po flasim, tre vendimet e Këshillit të Ministrave më domethënëse që përbëjnë thelbin e ligjit nuk janë miratuar ende. Kanë kaluar 5 vjet, cilat janë këto? Po më ktheni përgjigje. Ja përgjigja cila okay. është. E drejta e vet identifikimit. Pra mirë, dakord. E drejta e vet deklarimit. Nuk garantohet. Nuk ka dalë vendimi i Këshillit të Ministrave sot 6 vjet pasi e shpremtuar. E dyta, nuk ka dalë vendimi i Këshillit të Ministrave për përdorimin zyrtar të gjuhës së pjesëtarëve të minoritetit etnike. Po çfarë do të thonë? Së treti, çfarë do të thotë kjo? Vetvete. Cila? Kjo mosdalja e VKM-së. Sepse nuk zbatohen të drejtat në një kohë që s'ka ligj. Është i vetmi ligj që nuk i dalin VKM-t. Zotëri, unë po flas më pyeti konkretisht se ku shkelin të drejtat e minoriteteve etnike grek? Jo, ka edhe ligje të tjera po. Ku shkelin të drejtat e minoriteteve etnike grek? Dhe çështja tjetër madhore zot Iliazaj. Çdo vend minoritetit grek. Çdo vend ka një regjistrim të popullsisë shumë vite dhe dekada përpara. Nga ato që deri në vitet 90 i përkisnin bllokut Lindo. Ne ende nuk kemi bërë një regjistrim të besueshëm dhe realist, sepse thot konventa kuat. Se dikush funksionon akoma me mentalitetin e zonave minoritare të cilat nuk ekzistojnë më. Si funksionojnë në Greqi këto? Do t'ju them. Do t'ju them. Kurt vetëm, nuk do të kam pyetjen e fundit të drejtë. Do t'ju them. Dhe bëm emision për dhe për mbyllë fjalën zotit. Pra po nuk po më lini të bëra. Se kam, jo, kemi të kaluar kohën, ne po kam pyetjet këto të drejta. Kjo paketë të drejta. Minutazhi. Respektohen minutazhi që konsumoni. Ju sankoni dot. Pjesëtarët e minoriteteve etnike jetojnë tradicionalisht dhe në numra të konsiderush. Si përcaktohet tradicionalisht dhe në numra të konsiderushëm, të paktën në numra të konsiderushëm, nëpërmjet një regjistrimi të drejtë të popullsisë. Ne si shtet. Po pse s'po bëhet i drejtë? Po s'është bërë. Po pyetje më. Po s'është bërë. Po s'është bërë. Po s'është bërë i drejtë. Jo, jo. Dhe tani thatë diçka tjetër dhe kaloi te Greqia. Thatë se juve paguheni nga taksat e taksapaguasve shqiptar. Pjesëtarët e minoritetit etnik grek që unë përfaqësoj nuk janë taksapaguas të shtetit shqiptar, unë paguhen vetëm nga taksat e shqiptarëve. Jo ata këtyre që kanë për kacet dike greke. Pa tjetër, taks kur të taksat e shqiptarë. Pse unë që kam ndryshe nga zotëria aty në pagesë. Jo, të lutem, të lutem. Pse më hamu, kur thash taksat e shqiptarë. Që si ndryshe nga unë, po thotë. Kur thatë,
Pikërisht po pse un po them që si e ndryshe, s'dua të jesh ndryshe nga Zoti Ndresa. Po pse më cilësove si të ndryshëm? Jo nuk të cilësova. Si ju më keni bërë politikë për grekët, për shqiptarët. Po ju paguajmë edhe nga ndryshe nga un. Dhe po ndryshe do sillem natyrisht un përfaqësoj. Ah, jo. Përfaqësoj të tjera interesa. Fakt ju nuk përfaqësoni ato. Un përfaqësoj të drejtat e minoritetit etnik grek. Jo. Po si ju jeni partia. Kushtetuta thotë deputeti përfaqëson kombin. Po nuk e kam asnjë kombin. Kombi, kështu të kështu të kështu të shikojeni, këto janë përfajson kombi. Keni gabim, e keni gabim. E keni gabim. Nuk ka mandat dytyrës. E keni shumë gabim. Nuk ka mandat dytyrës. Do të gjej. Se do më thënë ti e deputet edhe i Mirditës, i deputet edhe i Shkodrës, i e deputet edhe i... Naturisht, të gjitha kam të rajtuar. Dhe rinde qështja e Greqis, në qëse juve të doni të bëjmë një emision për të drejtat e minoriteteve në Greqi, le ta bëjmë, unë nuk jam, nuk përfaqësoj shtetin grek, unë përfaqësoj të jam deputeti i kuvendit të Shqipërisë. Greqia ka një status tjetër për minoritetet. Greqia ka një minoritet fetar. Dhe minoriteti fetar, po pra ky është minoriteti fetar. Dhe ko, si pas, më dëgjoni pra si të baronja Albina, ka një gjë që nuk është e detyrueshme fare. Më sepse lejoni, deklarimi fetar sipas konventave dhe sipas OKB-s nuk është i detyrueshëm. Juve më pyetët Shqipëria e fut në atje. Juve më pyetët mua. Dhe këtu është tolerante Shqipëria. Apo do përgjigjeni vet. Po po nuk është kështu tani, lutem. Po kështu është pra, Greqia një. Do dule dy fjali vetëm se e kemi tejkaluar kohë. Greqia një minoritete fetare. Dhe të drejtë fetare. Po pse fetare? Po pse? Po pse fetare? Po ku ka minoritete fetare? Zotërinj, a do me lejoni të mbaroj argumentin? Kur i dini gjëra pse më pyesni mua? Pra dhe minoritare, kjo... pra po më jepni drejt, pra minoritete etnike nuk një vetëm fetare. Dëgjoni pra se po ju them. Dhe të drejtat e minoritetit fetar janë garantuar nga marrveshja shumëpalëse e quajtur marrveshja e Lozanës. Ku përcakton deri në detaje të drejta ato janë lirit e besimit që përcaktohen kushtetutat ato nuk është kjo pyetje më cila është pyetja pyetja ishte a ka minoritete këto janë ska minoritete të tjera nuk kemi ka minoritete të tjera ka minoritete fetare të tjera të tjera kemi apo jo mbështeten në a do kemi apo jo zgjedhje të reja në një traktatin e Lozanës është e qartë kryetarin e bashkisë jo zgjedhje të reja do ketë momentin që ka një vendim formës për zonë Beler që është i zgjedhur pra ai është i zgjedhur, nuk është se është i zgjedhur, se në fakt gjatë diskursit Zoti Dule tha gjithkohës që i mohohet drejta e zgjedhjes, kushtetuese e zgjedhjes. Në fakt është zgjedhur. Thjesht e nuk është ushtron detyrë. Nuk është plotësuar zgjedhja, zgjedhja është cikël. Ka disa hallka, jo, pra, ka, është mbaruar, një cikël. Zgjedhja ka mbaruar. E kemi shumë gabim. Sipas me, më qenë se unë kam gabim dakor, po sipas me, zgjedhja përfundon kur e mbrosh nga KQZ-ja. Pastaj betimi është momenti kur fillon detyrën, ushtron detyrën. Zgjedhja si mbaron me betimin. Po mos bëjmë debat tani. Po pra kjo është dhe ju thoni që derisa të përfundojë procesi gjyqësor ndaj Belerit ska zgjedhje të reja. Eksakt për këtë argument, sepse është i zgjedhur. Pra ai është një kandidat i zgjedhur, por nuk është i në ushtrim detyrës. Në momentin që përfundon në vendimi, më fal, gjykimi në shkallë të dytë dhe merr një vendim forms prayer, atëherë do shohim nëse do ketë apo jo zgjedhje, sepse nëse deli pa fajshëm, ai do marrë detyrë. Është detyrë, okay. Nëse deli fajshëm, do ketë zgjedhje të reja, patjetër. Okej. Okay. Çështja është sa do vonoj çështja Beleri në gjykat. Kjo është çështje kryesore, po dhe këto do ta shohim. Sa të realizoj Rama qëllimet me pronat në Himar. Sa të realizoj Rama qëllimet me pronat në Himar, thot Zoti Dule, gjithsesi do ta shohim. Zoti Dule, falenderoj shumë që ishe sot me mua, Zoti Ndresa, falenderit, Ilaja, falenderoj edhe ty, falenderit Krashnik. Bashkë takojmë nesër në orën 21 si gjithmonë deri atëherë, natën e mirë.